Pyetja është dhe thjesht mendoj, a ka nevojë politika shqiptare për të rinë politik, për politikan të rinë të vërtet mendoj. Ka 30 vite, nuk mund ta bëjmë sigur se dim tani që politika dominohet nga të njëjtat figura, me drejt pa drejt, a duhet të ishin mundur, as duhet të ishin mundur, është diskutim tjetër. Politika shqiptare për 30 vite, të tre zotrinë që e dominojnë politikën, falë redi. Të tre zotrinë që e dominojnë politikën, që i kanë pasur në këtë studio, po. I kanë pyetur dhe kanë thënë të vinë të na mundin. Jo, pra nuk është Të vinë të na mundin. Nuk është kështu. Pse ka thënë mundin? Çu ka thënë Ilir Meta? Çu ka thënë Ilir Meta? Çu tha në fund Edi Rama? Ato të vinë dhe ka thënë themi arsye. Rama tha, e diti ç'luftë kanë bërë unë për të bërë kryetar? Jo, ka bërë luftë se se qasin te shkallët e pallatit të kulturës. Ama ishte konsistent luftën e tij. Dhe është ka një mundësi për të bërë kryetar një partie të madhe, jo për një parti vetë. Ka një problem tjetër. Është në pushtet, nuk bën zgjedhje. Ka bërë një sistem i cili ka bërë një sistem aq fort që favorizon vetëm dy parti politike ose dy kampe politike të mëdha dhe nuk jep mundësi për parti të tjera. Pra në Tiranë sot, në Tiranë sot mund të marrësh 16.000, 17.000 vota dhe mos prodhosh një mandat vetëm në qarkun e Tiranës flasim, mos hym në zona të tjera. Pra është një problem shumë i madh për një parti të Tiranë vetëm një sekondë. Dhe diçka të shkurtër, ka probleme Partia Demokratike ka probleme të mëdha, është njëti problem. Pra nuk kanë demokraci të brendshme. Momenti që s'ka demokraci të brendshme, as LSI-ja nuk ka pas ndonjëherë historikisht. Edhe disa primare që u bën tani u bën mendoj falso këndvështrimin tim, pra u vendos drejtuesi i partisë që kontrollonte strukturat u vendos kandidat. Pra nuk ka sens. Në moment që s'ka demokraci, s'ka hapësirë për qytetarë, të cilët duan të angazhohen, edhe për politikanë, edhe për njerëz të ri, pra mendoj që mundësia e mirë e këtyre zgjedhjeve është që ka disa elementë ri, vinë me një program alternativ dhe kanë mundësi të kapin diçka, të arrijnë diçka, pra të futen në Këshillin Bashkiak. Janë zë i fortë.